Presidenti i Republikës Bajram Begaj u bën apel qytetarëve të votojnë masivisht në zgjedhjet vendore të 14 majit. Kreu i shtetit është shprehur se standardet e proceseve të votimit në Shqipëri duhet të vinë në përmirësim, duke theksuar se 14 maji është test edhe për institucionet. 14 maji është një sfidë, sfidë për ne, sfidë për institucionet shqiptare, sfidë për partitë politike dhe për vetë shoqëri. Tre ditë para zgjedhjeve është e rëndësishëm që unë bëj një thirrje për pjesëmarrje në zgjedhje. Pjesëmarrja në zgjedhje është një drejtë kushtetuese, por është edhe një detyrim moral dhe qytetar. Detyrim për veten tonë, detyrim për kombin. Presidenti Begaj bën thirrje për vetëpërmbajtje nga politika, duke theksuar se asnjë kandidat apo formacion politik nuk duhet të shpërfill qytetarin. Çdo qytetar duhet ta ushtrojë fuqishëm të drejtën e votës, fuqinë e votës, pushtetin e votës për të zgjedhur. Çdo institucion i përfshirë në administrimin zgjedhor, çdo faktor tjetër i rëndësishëm, duhet të angazhohet që të realizojë të kemi zgjedhje transparente, të lira dhe të ndershme. Nëse retorika e panevojshme e përdorur nga partitë politike vazhdon edhe pas procesit zgjedhor, ka një cënim të integritetit të këtyre zgjedhjeve, atëherë përgjegjësia do të jetë e institucioneve dhe e partive politike. Për kreun e shtetit shqiptar, një proces i rregull zgjedhor nënkupton një hap më tepër drejt integrimit të vendit në Bashkimin Evropian.